ju kujtohet pajisja e mrekullueshme Delimano 81 Gourmet Cooker, aq e pëlqyer dhe dëshiruar nga ju? Ja pra ku vjen, e njëjta pajisje por me një rinovim special për të mos u humbur. Tani kurse niko, para dhe lodhje me tenxherën elektrike Delimano Multi Cooker, pajisje kuzhinës e cila përdoret për të gjitha llojet e gatimit. Gatuani perime, supë, gjellë, mish, oriz, peshk, ëmbëlsira. Harrojini sobat, plitat e nxehta, mikrovalët, tenxherën dhe tiganët. Zbuloni tenxherën elektrike Delimano Multi Cooker, pajisjen e vetme dhe më të mirë elektrike për gatimin e çdo lloji ushqimi, e cila merret me vete kudo. Dhe tani për ju do të gatuaj me shumë lehtësi një supë me kumull. E mbyllim. Hop, kaq ishte. Un po iki. Po, Delimano Multi Cooker gatuan vet. Përgatisni përbërësit, vendosini ato në Multi Cooker dhe mbyllni kapakun duke ndezur një nga 6 pozicionet me programimin që ju duhet. Dhe përsa ju takon juve, mund të dilni nga kuzhina. Shkoni në kinema me familjen tuaj. Ska më arsye për të qëndruar në shtëpi. Supa është gati, vetëm më duhet t'i jap një të përzier. Supë krem me kunguj, e shishme dhe e shëndetshme. Keni programe gatimi për supë, oriz, turli dhe gjellëra të ndryshme. Gatuani gjellë me avull dhe presion, përveç kësaj keni dhe opsionin e ngrojes. Por jo vetëm kaq, ju mund ta vini dhe në programimin e mëvonshëm deri në 24 orë. A i dini se Multi Cooker ka një program vetëm për oriz? Tani unë do të gatuaj oriz me karkaleca dhe shafran. Tani me Delimano Multi Cooker do ta ndjeni me të vërtet diferencën. E përgatis ushqimin një natë para, shtyp butonin gatimi më vonshëm dhe kaq. Kur kthehen fëmijët ka mundësi t'ju shërbejë një pjatë të sapo bërë, të ngrohtë dhe të freskët. 10 minuta më vonë, orizi me karkaleca është gati. Të gjitha llojet e gatimeve vetëm me një pajisje. Delimano Multi Cooker. Ju merrni pajisjen me kapak, si dhe tasin për gatim 5 litrosh, pjatën me gatim avull, një gotë matse dhe një lukë. Qëndroni pra me ne të zbuloni të tjera gjëra fantastike rreth ofertës tonë. Shikoni se çfarë tjetër ju ofron Multi Cooker. Tani duhet ju tregoj se si do të gatuaj 2 kg mish pa e prerë fare. Po, e dëgjuat sakt. Tenxhere elektrike Delimano Multi Cooker gatuan dhe me presion. Ju duhet thjesht të vendosni kohën dhe mund të dilni nga kuzhina. Gatimi me Delimano Multi Cooker është shumë i sigurt. Multi Cooker ka jo 1, por 8 pika sigurie. Një file të viçi e gatuar për mrekulli. Me Delimano Multi Cooker ju gatuani me shumë pak ujë dhe vaj dhe si rezultat harxhoni më pak energji elektrike. Pajisja është hermetike, nxehet një drejtësisht nga të gjitha anët. Ajri nxehet qarkullon brenda pa lejuar avullimin e përbërësve të ushqimit. Ushqimi ruan të gjitha vitaminat, mineralet, vlerat ushqyese dhe shijen. Ushqehuni shëndetshëm dhe shpenzoni më shumë kohë me familjen tuaj. Tani do të përgatis salmon me Delimano Multi Cooker duke përdorur programin e avullit. Gatuani pa që nevoja të mbushni me tym dhe aroma të pakëndshme shtëpinë tuaj. Do ta ndjeni aromën e gatimit vetëm kur të keni mbaruar dhe të jeni duke servirur në përpjata. Salmoni është gati për t'u servirur. Me pajisjen tonë ju deshëm vetëm 2 minuta. Që kur kemi bler Multi Cookerin, çdo gjë është në vendin e vet. Nuk ka më aroma nëpër shtëpi dhe zë shumë pak vend. Ja ku po përgatisim dhe brumin për kek. E hedhim tek pajisja elektrike Delimano Multi Cooker. Kurseni para me tenxherën elektrike Delimano Multi Cooker. E para sepse gatuani me pak vaj. E dyta, nuk harxhoni ujë kur e lani sepse është e veshur me shtresën që nuk ngjit dhe lahet në sekond. E treta dhe më e rëndësishmja, kurseni para tek fatura elektrike sepse Delimano Multi Cooker gatuan 3 herë më shpesh se plitat apo sobat. Sa më shpesh ju gatuani, aq më shumë para kurseni. Ja dhe keku është gati. Duket shumë i shijshëm, vetëm nga Delimano Multi Cooker. Gatuani shpejt, lehtë dhe rehat me Delimano Multi Cooker. Gatuani supë, perime, makarona, oriz, peshk, mish, ëmbëlsira, reçelëra dhe zajre për dimër vetëm me një pajisje të vetme. Gatuani me 3 hapa të thjeshtë dhe 3 herë më shpejt. Vendosni, mbylleni dhe keni gati. Kurseni mundin, kohën dhe parat. Pajisja e vetme elektrike dhe portative Delimano Multi Cooker, e cila është e përshtatshme për çdo lloj gatimi. Tani vjen tek ju për vetëm 14990 lekë. Ju merrni pajisje me kapak, si dhe tasin për gatim 5 litrosh, pjatën për gatim me avull, një gotë për mas dhe një luk. Porosisni Delimano Multi Cooker tani. Pajisja vetme elektrike portative që gatuan çdo lloj ushqimi. Gatuan me 3 hapa të thjeshtë, 3 herë më shpejt dhe 3 herë më lirë, për vetëm 14990 lekë. Ju do të përfitoni këtë pajisje të mrekullueshme e cila do të ndryshojë mënyrën tuaj të gatimit. Të gjithë anëtarët e privilegjuar të kartës Club 5 kursejnë menjëherë 3000 lekë. Telefononi tani. Produktin original e përfitoni vetëm duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.